përsa i takon përgatitjes në kushtet e shtëpisë të djathit për bebat. Pra, kur ne fillojmë japim kosin me banane, mund të japim edhe një lloj djathi të butë që do të na tregoni ju se si do ta përgatisim në shtëpi. Po, unë kemi dhe fotot për katse. Po, faleminderit. Unë zakonisht i marr 2 litra djathi i shtëpisë pas 6 muajve absolutisht është i mirë se ardhën për bebat e juve. Nëse ju bleni djathë në dyqane, aty nuk dihet kur është prodhu, çka është, po kështu që unë rekomandoj djathin e shtëpisë, sepse e ki sigurt dhe e ki sigurt në çfarë mënyre e ke përgatitur. E meni 2 litra qumsht, zakonisht unë edhe për veti që ashtu e përgatitur, 2 litra qumsht, për qumshti duhet me qenë i pasterizum, dhe me thanë i pasper, i qitë një limon ose ufëll molle. Ufëll molle une nuk e përdori, sepse gjithmonë në shtëpin tim e ka limon. Limoni kishte qenë mai preferu. Limoni është edhe ufla derisa të bëhet kompaktësia edhe derisa djathit e merë formën e vetë. Zihet afër 20-30 minuta maksimumi, mandej e meni kur e shifni që është buni kompaktësia e djathit, e qitni në djetë, në një rjetë ose në një napë për ta hulluar. Një napë edhe qitni kështu që me i dalë krejt ato, krejt ujit ka qenë, krejt lëngu aty më rënda. Pastaj e mërni edhe e qitni një qelqit, jotë plastike, të qelqit e mërni e qitni në frigorifer dhe e ndani. Kosin edhe djathin mundet gjithmon beba me pasë në mëny, por gjithmon të shoqruar me diçka, me pen, me perime, me gjithdo. Jepni pa kur farë frige. Qarë, dhe një pyetje të fundit, zonja Rezia, ku momentin që fillim të japim pas një viti qumshtin, jo të gjirit, se mbase mund mos ketë në navet ose qumshtin formul, përveç qumshtit formul, cilin qumsht do të rekomandonit më shumë? Qumshtin e kutis, apo qumshtin që e blem tek fshatarët, ose dhe njëzit e tanë të njohur, cilin e zjem ose e olloj me ujë, cilin është më i rekomandushëm për fëmijët? Fitet pas një viti. Pas një viti, po. Po. Qumshti i pasterizum në për kutia apo në cilën mënyrë dush, ajo është maj i pasëri, maj i mire dhe maj shëndeshmi për beba. Sepse aty ta tregon edhe yndyrën sa ka. Ti po e more një qumsht nga kush fshatarët, ti nuk e din sa ka yndyrë, ti nuk e din qëfar kushte është rita e shtazë. Prandej, unë preferoj gjithmonë që me marë qumshtet e pasterizume.